pastaj sakrifiko me kushitui. Pashallojnë, kur je ul, nuk thëm kur je ul, për thëm, kur jam ul, me kojshit, me bisedu për diqka. Për pastërtin, për shemëllaj kushit e del pindit në kati gjurë në gjubërët, të derajote, të ngelit dhe e keset, të derajote. Delaj kushit e se ke lojt kjerin stërpi, kati pak se nëzhenje, tash të hën viran kjerin. Delaj tjetri të shlon muzingin, a rahat s'mush me flet. Kur je dal me kushin, ku je be kushit, a je mirë, shkaj ke punë. A di mërë kushi, subhanallah, kam të gju një hadith për nga mërët a.s. që thot, nadhafja, pastërtia është për imanit. Pa kushi, nuk ka është bëkështove të gjubre të parashpijes, mila. Ta shë është dherë, vjenë i era. A e bojmë bashkë një ditin, një ditu në i gjujme që gjubre. I banë davet, a e di se muzinga ta mbu shpinë plët shë i tanë, të nësjera hatas me grunë tonë, asme qikën tonë, asme djallin tanë. I banë davet, ulesh. Apo kur ti je nisë për në gjami dhe i këtë nuk është, ajtë beson dhe me mu mësë ma prish shefin falu. A kemi bo këtë? Turna me kushit tonë? Ti jamësëm dinin Allahot? Ti lakmajnë? Kjo në sakrifis për dinin Allahot? Kështu shërbet feja Allahot gjëllëshanu wa gjëllalu.